9:42 minuta është ora në studion ton. Jeni drejt për së drejti me programin e mëngjesit të Radio Gjakovës 25 korrik 2013. Është një ditë e bukur, një mëngjes i këndshëm në qytetin ton dhe është një ditë tipike verore. Këta tinguj të kësaj këngë që jemi duke dëgjuar në sfond i takojnë një kolegu ton të vyeshëm, është gazetari, këngëtari, është aktori, Nezhmeddin Syla, i cili tash e sa ko gjendet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje jeton e punon, ndërkohë që ka ardhur si shumë bashkëdhëtar tan për të kaluar pushimet verore. Bashk ardhja e tij në studion ton me këngët e reja, padyshim se e pasuron edhe programin ton të mëngjesit. Mirëseerdhe. Mirëseerdhje. Sigurisht se mes kolegësh ndjen veten mirë në qytetin tan të lindjes, për cilin gjithë krijimtarinë edhe t'ia ke kushtuar edhe në sa ke qenë gazetar edhe sa je gazetar në fakt edhe sa ke kënduar të njofim edhe tek manifestimet e ndryshme muzikore, e ke për pasion në këngën, po edhe poezin, aktrimin të gjitha bashk. Për të më ndihmuar pakes në prezentimin tëndë, nështë me që edhe je koleg, mund të në thua shkushër në që bedin Syla? Po, ti është një gjakuar. Që e do gjakuar në shumë? Ku do t'ikish, qoftë këteja po andeja Atlantikut, njëtë. A i gjakuar i këtë ujtë. Po, dhe sa vite keni punuar në radio-televizionin e Prishtinës? Sepse pjesa më e madhe e jetës tonë është me gazetarinë. Është vërtet, po. Para se të shkoja në televizion të Prishtinës, unë më parë kam qenë këtu. Dhe në shkollimin e mesëm, fillore, krejt, angazhimin teatr, të gjitha, regjistrimi studimit gazetarisë Prishtinë dhe artit dramatik. Ato më kanë tërheqë atje dhe fizikisht dhe u dashë që filloj atje punën në radio-televizion Prishtinës, pikrish në radio. Ishte viti 1979, ka qenë janari, 15 janari. Hapja programit mëngjesit, programit natës ishte atëherë në radio Prishtinë. Po, ishte një kohë, po. Ishte një kohë kur në Radio Prishtinë me programin e dy dhe me programet tjera bëj, si të thuash, një revolucion. Është vërtet se dilnit nga një levosh që ishte krijuar, nga një skem e krijuar me programet e natës të mes ditës, filluat brezi juaj që dilni pakës. Po, prej asaj që e kanë pasi që a blatë njëjtë. Sigurisht. Edhe faktikisht bëri bujnë atë kohë se programin mëngjesit përfshin të gjitha zhandrët, qoftë në gazetari, qoftë në muzikë, edhe fillon të prej orës 5 të mëngjesit, kur hapi programi zakonisht, edhe vazhdon të dejnë orën 8. Për të mos u ndalë me kasë neve, si ekip, atër ishim pranu më udhëhes programi une dhe Florin Kelmendi, redaktor ishte Hys Shkreli. Mbas 2 vjetë e fillu me program të natës, që ishte bum në skenën shqiptarës, se në atë ku as Tiranës kishte as diçka live apo drejt për drejt, edhe ne fillon me program të natës 5 orësh drejt për drejt. Edhe filloj Radio Prishtina të ketë program 24 orësh, e programi natës të ejnteve, të prenteve, të shtuneve, dhe djelëve ishte programe ma ndëgjushë, ma i përhapur, edhe jo vetëm në Balkanë, në Evropë, anë e përtej botës, edhe paracitja e dëgjuhusve, me që valët e programit ishin me 1000 MHz atëherë. Dëgjuheshin shumë, valë, po. Dhe do të ndëgjuhe edhe në Amerikë, edhe pikrisht kur do të të bëhej atëherë shkputja, shkapërderdja e Jugoslavisë ma vonë që erdi, fillun të paracitën dhima për radiot, për televizionin, se cilat televizionin kryonin fondin e vetë, për të shkuash, për të kalun sistemin demokratik, edhe
dihet për mes ati programit që ndëgjojnë krejt bot, Radio Prishtina pa të bëllë dole vetë para opinionit që me parat që do të mbledhen, do të jetë programi jone dhe do të kemi ne atë lirin e fjales, lirin e shprejes, lirin e dhanjes mendimit para opinionit. Pa. Edhe ma vonë erdhen të razira tjera dhe u shpëndonë që dhe ne dhe gjitha dhe u shpëndonë anë për të dhunë, po. Edhe kështu me dhe po. Kras gazetaris, ju jeni marrë me këngën. Si nisi pa. Rruga e këngës? Po, po ma kujton një fjallë të shpëtim Sarasit, dërisa ishin këta këngëtarë të idolë, si mbanë Amerika atje po, edhe Anglije me atë Simonin, zjedhja këtune këngëtarëve të mirë, talentve të ri, tha, kur ishte një prej Gjakova, Arment Shabani, ishte një djallë që më befasaj, ishte djallë një qokut tim të shkollës, normali kem qenë bashkë me babën e ti, edhe kur kam pa, kam bet pa frynë. Se u befasova njëherë si talent, zisha kush është kur, ma vonë mora verëse kush është. Kur doli ai në skenë edhe këndoj, të gjithë të dhanë mendimin në ato juria, edhe kur erë të shpëtimi, tha, Gjakova tha është vendi i këngës. E ti është Gjakovës. E më smedit me këtu, është nuk shkërë një. Është nuk shkërë një. Edhe bashkë. Edhe unë fillova të merrem me këngë, i pare ishte që më futim unë korin kolegium kantorum një student i muzikës atëherë në fakultet, një Ismet Morina, cilën se kam pa fare, diku i Malishevë, se i bërënin bashkë edhe tha, pse të më zviqë ta në korë, si tenor, ta është Mark Kacinari, pa provash, profesionale, pa afroha, më nishtë viti 80, shkoj atje, më provojnë Mark, edhe tha, eja këto, tenor, dy isha une, tenor një bashkën pasu, ku ishin Vincenzini, ishin plot atje, të gjitha emrat një orë, edhe unë isha me të aty. edhe në shkrimi unë kërë futën se dhe atëherë pagueshin, finansoj prej ministrisë atëheshme të Kosovës, gjitha i kori kolegium kanë dorëm, se ishte i vetëmi korë në Kosovë, bile në Londër, pa të mëzonë vendin e parë atëherë. Mm-hmm. Po, pagueshin edhe ato në kërponim ushtrime dhe gjitha. E prej aty të ma dhej futën në Bajramcur, shoqërinë minatori ma parë, në Bajramcur, kalua si u dhejës artistik, e të thëmë drejën, pse jo, gjithë të këngëtarë që sot, jenë dhe gjanë, jenë këngëtarë që s'pari kanë qenë të une, për të marë format e këndimi dhe tjera, në atë kohë, të i fillu prej Nazife Bunjakut, që vete kam marë prej shkolle, ma dhej, gjithë ta emrat e njohën që na ima bazi, Mihri e Braha, Ilir Shaqirin, Ilir, kujtohet si sot kur më ka sjell një drejtor i higjienoteknikës që ka qenë atje, e pas sjell të unë, thash talent, edhe në turnin që kom pasën me grupin Renia, atëherë kom pas marrë me veti edhe. Filar dhe është koha i hapat e partë asaj kohë kur kishte plot shoqëri amatore dhe banim punën tonë si të gjithë tjerët edhe neva. Dhe nuk e ke ndalur punën krijuese si këngëtar. Na ke sjell një album të ri të këngëve. Çka përmbajnë këto këngë në shpirt? Këto këngë përmbajnë gjithatë që ka ndodhur tek ne, mjedisin ton, shpirtin ton. Me një fjalë janë është vet uni ynë. Në atë brumë t'yne, janë tekstimi, janë komponimet mija, orkestrimi janë i gjitha këngët janë të orkestruar nga Gjevdet Gashi, Gjevdeti është një mjeshtri jashtëzakonshëm, edhe profesional se ka të kryer inxhinierin rreth teknikës fonike, serofonin. Do thotë njëri që i kupton gjërat më mirë se tjetër kush, edhe një orkestrues që të them duhet të friksohet edhe prej vetes ti se sa i aftër, sa i madh është. Këte kanë thënë edhe kompozitorët, edhe orkestrues të njohur shqiptar edhe nga Shqipëria, se Gjevdeti është një emër jashtëzakonshëm. Tjetër është ajo që kushtet e sodit. Po, i kemi disa këngë, vetëm një fragment ta dëgjojmë. Sa herë vjen pranvera, e kam ditë është titulli tjetër, Adem Jashari, New Nick, pastaj janë edhe këngë tjera. Ajde sa dëgjojmë Sa herë vjen pranvera pakës. Kërkohon son
herë qeli lullet, zemrat ty t'kujton. Zbrit një herë mëj lullet, zbrit një herë nga mali, zbrit e palja zemrin, zemrin nja hapiriani. Zbrit një herë mëj lullet, zbrit shteku të mali, zbrit e palja zemrin, zemrin nja hapiriani. Ky është vetëm një fragment i këngës Sa herë vjen pranvera, interpretuar nga Nezhbedin Syla, mysafiri ynë në studio, i cili, siç e prezantuam në fillim, profesion të parë ka gazetarinë, pastaj profesion të shpirtit e ka këngën, aktrimin, ndërkohë që dalja në mërgim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ka bërë që të intensifikoj akoma më tepër punën, ka hapë webfaqen Ereniku, televizionin Ereniku në online. Çfarë tjetër keni bërë? Çka ju ka nxitur që të përkushtoheni, të jeni në vazhdimësi me profesionin? Po, ku do shkosh, ka do të vesh, kur largosh për vendit është, me një fjallë, kur del jashtë shtëpis, edhe jashtë vendit, ku do t'jesh, jenë ngurbet, qoftë në Gjermani, qoftë në Angli, në Amerikë, në Australi e vendet tjera. Gjithmonë t'grish ajo që e ke si profesion, edhe mundu është arusht, mos vdes ajo. Se zakonisht në vendet huja, kur shkosh, duhet të gjesh bukën s'pari, e ma ne të mirësh me këto gjëra. Unë kisha fatin që artim lidhi shpejt e shpejt me bukën, edhe ma ne vazhdova me taruj profesionin. Edhe që në kone luftës, me informacioneve gjitha, Ereniku ka qenë edhe para Kosova presit, edhe para tjerve, me që qiku ka qenë i hapën, edhe për para me atë dishka tjetër ka qenë. Po, një informacionet kryesore që vinin prej njerëzve vullnetarë që paraqiteshin nga vendet të ndryshme, sot ka mbi 65 bashkëpunëtorë vullnetarë, është non-stop që e mbaj, do të thotë nga koha luftës. Më njëherë, mbas 2 vitesh, si radio në online, e pastaj ma vonë nga 2004-ta, televizion online që mund të them në formën digitale, është transmitu, që ka qenë dhe i pari, para Shqipërisë e para këtyve të Kosovës. Po, përmes një stream online që ka qenë, marrëveshja me ta, edhe financimi është rregullu, gjitha krejt janë bërë prej gjepit tim, edhe është arritë me mbajtë edhe sot e kësaj dite. Po, së tash kërëm një pushim që jemi krejt përshim. Sa vite po të bëhen në njësh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës jam në 97. Njërat 97-ës. Ma pari isha në Zvicër nga koha mbyllis televizionit të Kosovës, edhe pëm pas një radio atje, Radio Vilin në kantoni Sant Galenit, me 10 orë program njavët, programi Zëri Mërgjimtarit, që ka jetu edhe një vit pas i shkova në Amerikë, edhe ma ndej, kam dhe gjuse ashtuva. Si jetojnë shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një fjali parasysh se jemi në fund të bisedës sonë? Po, do të mundohem që nga koha nolit dheri të ashtë japë një pasqyrë me një fjali. Shqiptarët edhe atje i ke posi këtu. Arrinë, shkojnë deri buzë suksesit, e tamam kur arrinë të suksesi, e priqin vetë. Shumë përmbyllje e mirë dhe bisedet sonë. Unë të falendroj, besoj se do të kemi rast që të bisedojmë edhe në programe me termine më të zgjeruara. Sigurisht që e duke ndjerë veten mirë, unë thashë në fillim. Faleminderit, tu jam në shtëpinë time. Këto këngën të parat që dalin në Opinion në Radio Gjakov, më që unë jam i këtuit. Edhe ne do t'i transmetojmë. Dhe t'jenë për shefin e njerëzve tanë dhe mandej edhe të tjertë. Falenderoj të dashur dëgjues, ishte me ne Nezhbedin Syla, gazetar, kolegu ynë i cili jeton e punon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këngëtar, bile kënga ishte shkas që ftuam në studio, janë këngë të reja që për herë të parë transmetohen në valët e Radio Gjakovës. Pushimet këndshme, sa t'jesh në Gjakov, e qëndrim të këndshëm edhe pun të mbarë atje ku punon. Falenderojmë të dashur miqë që këtu e mbyllim edhe programin e sotëm të mëngjesit. Një ditë të këndshme ju uron Radio Gjakova.
gjithë.